Kemi një ministër të dënuar dhe një tjetër të akuzuar po që është në arrest atje, të dy nga kjo shumicë në një vënd ku jo para ishin vjetësh, po para shumë pak vitesh, prokurores përgjithshme i thuaj lavire. Po, fokusohemi urdrave, jo, nuk fokusohemi. Urdrave të prokurores i thuaj mos i zbatoni. Ju pyta me shumë. Dhe të tjera dhe të tjera. Me shumë etik. Unë shoh këtë progres mbar për Shqipërinë. Me shumë etik për përdorimin e fondeve të buxhetit shtetit. Lavire prokurores përgjithshme i ka thënë kryetari yt. Ju lutem me shumë etik po ju pyes. Dhe nuk të kam dëgjuar ti çohesh atë ti thuash pse i thuaj lavire një gruaje. Po ju pyes për përdorimin e fondeve të buxhetit. I ka thënë ai legjendar. Zotirama, keni nevojë për 2 minuta pushim. Keni kthyer kurrizin se jemi në Amerikë. A keni nevojë për 2 minuta pushim? Ta ulim pak zërin dhe tempin. A kemi nevojë për 2 minuta pushim? Patjetër. Atëherë, ju lutem. Ju lutem, po mos e ndizni mikrofonin sa herë që keni. Se më bëre pyetje. E pranoj. Në momentin kur më kujtohen. Fokusohemi këtu. Se ju shoh dhe më kujtoheni se çfarë ditë rambe që keni ngritur aty burrit dhe sot i keni kthyer kurrizin. Se si më dukeni. Fokusohemi këtu. Me zë të ulët të gjithë që të kuptojmë se si janë përdorur paratë e buxhetit të shtetit. 430 tani, deri në fund pyetjeve të mia ke 51 do arrim ke 430 milionçi. 51 pyetje her 10 euro, 510 euro, her 100.000 euro, si bi? 7-7-22 si Lefter Koka në Burg, ashtu. Atëherë, 20 milion euro janë paguar. 20 milion euro janë paguar vetë kompanisë në rastin. Po, jo, të lutem. Po të bëj pyetjen dhe të lutem. Mua nuk më duket normale që vini dhe merrni mikrofonin sa herë që doni të thoni diçka. Unë mendoj. Ju lutem. Jo, një minutë. Jo, ju lutem. Zonja Papagu se është e rëndësishme. Po ju dëgjoj me shumë interes që të arrim ke 430 milionë. Është shumë e rëndësishme për interesin publik. Një minutë se duhet. Shumë e rëndësishme. Jo, shumë e rëndësishme. Unë janë fondet buxhetit shtetit të shumë e rëndësishme. Ju dëgjova përgjigjemi. Ju dëgjova. Zonja Papagu. Zoti Rama, zoti dëshmitar, ju dëgjova. Unë besoj bëra një pyetje. Zonja kryetare. Ju bëra një pyetje, besoj që ka shumë interes. Dëgjoj se. Po. Ka një fjalë në librat e shenjtë që thotë kur mos ja bëj tjetrit atë që s'do doje ta bënin ty. Po. Dhe kur mos të ardhë dita që në këtë rast ju të shkoni aty ku është Lefter Koka, por Lefter Koka ka nën, Lefter Koka ka familje, dhe juve s'mund ta përdorni nuk jam unë organ akuzë sot, jeni ju dëshmitar këtu, ju lutem, fokusoni këtu. Që është në atë hall, ju lutem, le ta paguaj deri në fund, nëse e ka bër, po juve nuk mund ta merrni nëpër gojë. Këtu 7-7-22 si Lefter Koka burr. Po i them, po i thoni ju këto, tash ju lutem. Ju lutem, ju bënin vetëm. Ju lutem. Këto i bënin vetëm prokurorët e... Ju lutem. Këtu. Asaj kohës tjetër. Dakor? Që thoshin... Ju dëgjova. Që thoshin, mirë, ju dëgjova. Këtu ti kadri. Ju dëgjova. Se aty do përfundosh, ku ishte ai tjetri. Ju dëgjova. Këto, edhe ata i bënin me seriozitet, jo kështu. Ju dëgjova. Ju dëgjova. Faleminderit. Kisha një pyetje që nuk e mora akoma përgjigjen, besoj kalojmë tek pyetja tjetër. Kur kanë tepruar 4 milion euro tek inceneratori i Elbasanit, si pas pagesave zyrtare të buxhetit të shtetit, por njëkohësisht, kur impianti inceneratorit Elbasanit, si pas pagesave që ka depozituar vetë kompania librat e blerjes dhe të shqitjes, pranë organeve të tatimeve këtu në Shqipëri, Po, ku është pyetja për mua? Impianti i inceneratorit Elbasanit ka kushtuar gjysmën e vlerës që ka depozituar. Si pas jush? Si pas shtetit shqiptar, drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Po si më sipas shtetit shqiptar. Atëherë, ju lutem, po ta përfundoj pyetjen aram dakord që do të dëgjoni. Alfabetizmin juridik për qëllime politike. Është matematikë, kjo s'ka lidhje me ju lutem, më dëgjoni. Ta përfundoj. Të përfundoj pyetjen edhe pyetja lidhej me faktin që këto kompani kanë paguar veten. Ashtu siç administratorët e kompanisë pranuan dhe ashtu siç u deklarua nga disa zyrtarë të shtetit shqiptar që nuk i kanë kontrolluar dot, sepse kompania e auditimit e përcaktuar po vetë nga kompania koncesionare, por dhe kompania e mbikëqyrjes po vetë nga kompania koncesionare, në këtë rast janë marrë për të mirëqëna.
shteti shqiptar, çfarë roli ka pasur në zbatimin e kësaj kontrate për cilën unë do vërtetoj që kushton 430 milion euro? Sekondën që unë do shoh këtë vërtetim, unë do kaloj direkt me partinë që kam mbetur atje dhe bashkë me ty do ta kapim gjithë organizatën kriminale.